Pink Boy. Ishim me Pink dhe So me What Pink. Në një super performance si live, si gjithmon, me fluturimet e saj ato të çmendura. Dhe në fluturim jemi edhe ne, sepse ikim drejt Katarit ditën e sotme. Dhe është momenti të takohemi me miq shqiptar që kemi atje. Okay. Kemi një të ftuar, një vajzë e cila ka mbaruar në Universitetin e Arteve në Tiranë për Multimedia dhe ka pasur gjithmonë kuriozitetin për udhëtimet dhe për kulturat, për të njohur kultura dhe pjesë të vendeve të tjera. Pasi ka udhëtuar për shumë vite, ka vendosur që të pozicionohet në Doha, në Katar, pasi ka vizituar 65 shtete. Deri tani 65 shtete. Ka vendosur të jetoj në Doha, në Katar, dhe të merret me blogging, me një blog i cili është i përqendruar tek travel, fashion, food dhe lifestyle. Po me blog vëllai. Ses merresh edhe ti? Ja ta pyesim gocën se ndoshta mund të të këshilloj ndonjë gjë më të qartë. Laureta Halilaj në një lidhje direkte nga Katari. Mirëmëngjes, e dashur. Mirëmëngjes. Kemi problem pak me audio, më duket? Po, Laureta na dëgjon? Po, ju dëgjoj shumë mirë. Mirëmëngjes, e dashur. Përshëndetje. Përshëndetje. Ç'bëhet në Katar? Na flet nga Katari tani, nga Doha, po? Momentalisht jam në Doha, pavarësisht kësaj pamjes, sot jam në Doha. E pra, sa ajo na konfundoi pak. Ngrohtë të besoj në Katar si gjithmonë? Në këtë periudhë është koha fantastike, është pak a shumë si fillim verë aty te ne, kështu që është perfekt. Është ngrohtë. Pra, atyre ju vjen pranvera shumë më shpejt se sa ne po thua, apo s'ka ndimur fare? Nuk ka dimër fare. Nuk ka dimër fare. Sa është temperatura më e ullët që ka qëlluar aty që kur ke shkuar ti? Normalisht dimri është diku tek 15 gradë, 10 me ullëta gjatë natës, ditë rralla. Kryesisht është 15 dhe dimri, kështu që nuk është... Që nga edhe dimri është verma? Dimri verë, komplet. Laureta e dashur, jam kurioze. Në përshkrimin të në thuet që ke vizituar 64 shtete, mos nga bon, 65 shtete. Kam optuar për shumë vite. Po sa mirë? Që në gjimna. Sa qef? Kam... është qef. Shumë qef, po pra... Po si ishte, se kur e mendojmë për një të ri nga Shqipëria, i cili edhe të ardhurat ekonomike nuk është se i ka shumë të larta, nuk është se për një person që është i varur nga punët që bën këtu, është e vështirë që të vizitosh 65 shtete. E pra, si ishte zgjidhja jote, këto në thuaj, na trego sekreti. Do më thënë kam para se televizijat komplet nga Shqipëria, kam moftuar... Sidomos në Europë ka pafund mundësi me training, me festivale, me shkolla, me bursa, ka pafund. E mira shqipurimi aty në pavarësisht që nuk jemi pjesë e European Union, ne sigurisht përfshihemi të përgjithë programet e studentëve të cilat financojnë këto udhëtime. E kuptoj. Ato që kanë nevojë për të rinj, jo vetëm student, është deri në 31 vjeç. Mund të aplikojnë për këto lloj gjërash dhe financon Bashkimi Evropian. Ka të buxhete të mira. Kjo është e rëndësishme. Okay. Laureta dashur, dhe pastaj ti vendose që të pozicionohesh në Katar. Ç'ishte kjo zgjedhje për të qëndruar aty? Në fakt, si fillim kur kam ardhur këtu, kam qenë në punë aviacion dhe kjo ishte edhe një se kam shtuar numrin e vendeve të vizituara. Okej. Kompania aerore nga më të mëdhat në botë, kështu që të jep mundësi të vizitosh shumë vende. Dhe ti ke vendosur që të qëndrosh në Doha për të jetuar. Si është jetosh në Katar? Është një jetesë e mirë. Në fakt, kur kam ardhur në fillim mendova që shumë ndryshe nga Shqipëria, që nuk kemi asgjë të përbashkët, kultura shumë e ndryshme. Edhe shef që në përgjithësi shumë nga femrat janë të mbuluara, mendon që është një mbyllur. Dhe pas sa kur vjen ti jetosh këtu, kupton që jemi shumë të ngjashëm. Jemi të ngjashëm në sjellje, po thua, apo në tradita, në kulturë, në mënyrën se si e shohim jetën. Tradita, në kulturë, mënyrën se si e shohim jetën. Është një pak a shumë e njëjta gjë si në Tiranë. Të gjithë kanë qejf të ulen në kafene për ditë. Po sigurisht. Të punojmë pak. Po patjetër. Jam kurioze edhe një pyetje. A është si në Dubai që ka disa rregulla për shembull që ti duhet të mbulohesh në disa vende të caktuara
nuk lejohet që të dalësh shumë zbuluar në disa zona ku ata e kanë të përcaktuar. Kështu është edhe aty apo është disi më e lirë situata? Pak ka fotë. Është? Domethënë në disa vende është, nëse do shkosh në institucione shtetërore për shembull, duhet të jesh pak e veshur, le të themi nuk mund të jesh me spagheti. Ah, okay. Ose po që njerëzit do thonë, "Okay, ku po shkon?" Po kam idenë që kjo është, ose dhe disa plazhe janë që nuk lejohet të jesh me bikini të caktuar, le të themi. Ndërkohë që ke plazhe tjera që mund të jesh të duash. Okay, Laureta, jo, tani se tani ja më lind një pyetje tjetër që sri do të pa e bër, po nuk të vjen ti thyesh këto rregullat? Ti thuash burgu të hapu? Nuk të vjen. Jo, nuk bën burg, në fakt maksimumi do vinë një grua, kështu që është 50-60 vjeç. Po, pak a shumë. Po puna madhe, po një turp të vinë gjutë huaj. Po pra. Sa mos ta thot shqip ajo. Tamam, po që nuk është, ke presësh ke lirin tënde, dhe më thëmë, pse duhet të shkosh taj plajji ku janë të gjithë familjarë. Po, shkosh plajsh tjetër. Po. Po. Tani, e kuptoj... Kjo është një gjithë shtetë taktuara. E kuptuam pse ke zgjedhur ti Katarin. E kuptuam se sa gjëra të përbashkëta pasin, por si ndodhi sepse un mund të zgjedh sot Londrën, po nuk është se më pret Londra. Kupton pra, si ndodhi që ti u stacionove po themi në Katar? Çfarë ndodhi, një mundësi pune, një gjë, një nuk e di. Mundësi, si ndodhi kjo gjë? Një mundësi pune. Duke qenë se siç ta të përshimi kam pasur gjithmonë qejf që të udhtoje, të njoh kultura. Zbulova që e vetmja mënyrë të udhtosh shumë dhe të kesh një karrierë është aviacioni. Ja, si ne, okay. Boeing, në ajer, gjithkohë. Boeing. Edhe kam qenë për disa vite stewardess, kështu që kjo ishte një mundësi e mirë, domethënë janë ja tre linja ajrore në gjithë botën që janë on top, që është Emirates, Katar, Etihad dhe kjo më duk si një zgjidhje mirë. Aplikova dhe për fatin tim të mirë zgjodhën. Laureta, gjithmonë kur dëgjoj që njerëzit punojnë stewardesa apo steward, jam shumë kurioze ta di për marrëdhënien me pasagjerët, sepse sa herë që kam udhëtuar kam parë prototipa brenda në avion dhe gjithmonë kam menduar si ja bëjnë këto të shkretët që punojnë këtu, që merren me këdo. Ke ndonjë histori kështu të çuditshme që të ka ndodhur atë brenda avionit? Është një punë e bukur, nuk mërzitesh. Nuk mërzitesh kur ke ndodhi. E pra, këto ndodhi dua unë, këto ndodhi dua. Në tërgone i thashe them tani. E pra, thashe them, nuk e di, ka shumë, ka njerës që... Ok, nuk e di nëse mund t'i them t'i gjitha, për që ke loj loj. T'ka ardhë në njerë t'i thesh në njerë t'i shqip, vënd që. A i thesh edhe shqipo dhe s'të marrin vesh, është perfekt. Ty dhe thu, yes of course, në funda dhe e rrugullon. Ok, se duket pak kështu, do të thonë kur ja ti brenda njerëz që cilën mirë, nuk është ke nga këto raste që nuk cilën. Në përgjithësi nuk e di mbase nga ishte te kjo linja ajrore janë shumë excited të tërë që po hipin edhe po kanë një fluturim edhe janë shumë të lumtur edhe janë të gjithë shumë të gëzuar që po kanë një fluturim dhe po kanë chancin të jenë me këtë kompanie. Në atë fluturim kështu nuk para ke raste. E sa i mikpritur ndihet një shqiptar në Katar? Ndihesh gjëja i mikpritur, dhe më thënë, këta si kultur janë mikpritës në përgjësi dhe si shtetë është mikpritës, edhe janë shumë të hapur ndaj kulturave të reja, pavarësisht kjo ideja para se dhja këtu që me ndonë, okej, janë shumë të mbyllur dhe nuk është as pak e vërtet, këtu janë gati 80% të njerëzve janë emigrantë, dhe më thënë, popullësia vendet është tjesht 20%, kështu që i gjithë qyteti është shumë i hapur, shumë modern, shumë i pranueshëm për çdo që vjen i ri. A të rastis shpesh që të bësh rrugtimin? Po, a të rastis shpesh që të bësh rrugtimin për Shqipëri, pra ti punon me linja ajrore, të kesh Shqipërinë destinacion? A nuk e kemi. Nuk e keni? Se keni fare, ë? As nuk është fare. Ndro kompani direkt. Direkt ndro kompani. Gjenjë me Shqipërit pak një herë në vit. Laureta, të pyesim edhe për aspektin turistik të Katarit. E dim tashmë që është një ndër destinacionet më hot të momentit për të vizituar nga të gjithë turistët nga e gjithë bota, po unë dua të di nga ty që e jeton për ditë. Çfarë janë gjërat më të bukura për të parë në Katar? Është një vend që
sa vjene po, po rritet, po ke pa fund në dërtesat të reja, aktivitetet të reja që dalin shdo dit. Kjo është edhe një nga cikët që unë merë me blogun tim, duke qënë se ka ko që jam, nuk jam stewardesë dhe punoj në Doha. Okay. Ume ka muzeume moderne, le të themi. Ke të shkretë të tjirë, do rajt me kamel, sishtë. Ka edhe gjithashtu dhe janë shumë të famshëm për këto që shuan në gardë me makinë. Jeep Safari, thua? Po, po është janë shumë të famshëm sepse kanë shumë aktivitete që njerëzit vendas që nuk janë profesional e bëjnë që është gara në shkretëtir. Mhm. Wow. Është tjetër dhe shumë e bukur për të parë. Është nga këto shumë dangerous sports, po që është shumë shumë e bukur për të parë. E rrezikshme ta provosh vetë. Po për të parë pa fund. Pastaj është një vend që ka shumë shopping, ka një test lokaleve, restoranteve shumë shumë të bukur. Domethënë kushdo që vjen në Doha shef që restorantet, kafenet janë në një nivel shumë të lartë. E shërbimi është njihet pafund për shopping, për kulturën e shopping, duke qenë se dihet se gjithë kulturat arabe kanë qejf të mbahen, të rregullohen, të vishin. Sigurisht. Ta tregojnë të gjithë wealthin që kanë dhe ka këtë aktivitete dhe duke qenë se kohët e fundit ta kombajnë edhe të gjitha, domethënë ishte kupa e arabe ishte këtu, kupa e Turqisë e futbollit ishte po prap këtu, edhe kupa e botës do jetë këtu përsëri në fund të vitit, edhe ka shumë aktivitete që kombahen kohët e fundit. Po, shtrejnë të Laureta, shtrejnë? Po shtrejnë të shpo, edhe rrotat nuk janë kështë. Ah, okay. Pra përballohet, por dikoj që punon aty, po thuaj që përballohet. Edhe për turistët, ma merr mendja, përballohet se kanë kursy gjithë vitin për atë punë. Po. Ai nxjerr në fund të muajit ato janë kurioz. Nxjerr. Shumë probleme me naftën nuk keni. Nafta ka probleme kje? Ja, ja. Pas keni shpëtu. Laureta e dashur, do të urojmë shumë suksese në të gjitha punët e tua. Të urojmë të kesh një blog sa më të suksesshëm, jo që tani e tutje, po në vazhdimësi. Dhe do të shihemi në Katar tani. Po shihemi pa tjetër. Kushdo mund të hedhë një sy blogu tim në Instagram, është me Lauri Wanderlust. Kam disa nga udhëtimet aty nga jetesa në Doha dhe tipset tricks kur i thonë. Fantastike. Edhe më bëshme ti jem në këtë futurim e Boeing me ju, edhe... Knajsia ishte gjitha e jona e dashur. Gjithë mirat mirë pafshim. Shkëputemi nga Laureta pasi e morëm edhe eksperiencën e të jetuarit në Katar, pasi morëm edhe destinacionet turistike. Ju mos u largoni nga Boeing 104.6, kemi ende shumë gjëra për diskutuar.